Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit zgjodhi të argëtojë qytetarët në këtë ditë feste e panajërin e policisë. Në bulevardin dëshmorët e kombit, veç aktiviteteve të ndryshme argëtuese për ditën e verës, qytetarët kishin mundësi të shikonin edhe mjetet e punës të efektivëve të policisë. Krenar për atë çka ka bërë për policinë, Tahiri garantoi se kështu do të bëhet në të gjithë Shqipërinë. Besoj e pat këtu në çadrat e këtij panajiri. Kjo është policia që duam dhe siç kemi bërë policinë, do bëjmë gjithë Shqipërinë. Me sa pasion dhe forcë kemi punuar për të bërë policinë e shtetit, kemi bërë dhe për ekonominë dhe për punësimin, shumë më shumë do bëjmë akoma në vazhdim. Tahiri i shmanget përgjigjes kur gazetarët e pyesin nëse i ka mbetur diçka peng që nuk ka realizuar gjatë kohës që ishte ministri i brendshëm. Bravo.